sair do clichê da lista é pouco. Hey, përshëndetje, jemi në kartë tani. Vazhdojmë akoma xhirimet e këngës më të re që do dali shumë shpejt në tre. Që i përshëndet shumë për pështetjen, për kujar, kurajo që kam dhënë për çdo gjë. Ju dua shumë, edhe nga unë Erika, ju përshëndes shumë. Shpresoj ta ndiqni sa më shumë. Shpresoj t'ju pëlqej. Ju uroj gëzuar vitin e ri, ju gjet me lumturi, shëndet, mbarësi. Shihemi përsëri. Sapo mbaruam xhirimet e dyta. Kemi akoma xhirime, kaluam në kohë. Rënda në qytet, u knaqëm shumë. Ka dalë, do dalë diçka shumë e lezetshme për FaceTime. Nesër do ketë sërish qërime, shumë të bukura. Mirë të takofshim nesër me krepes. Jena duke bë buzë të kuqe, flak, flak, flak. Jam me stafin e dashur. Po për zotit? Sa në telefon, sa në makina, sa këte i sa nejtë, sa jam duke bërë foto. Jam duke kaluar një emocion shumë të veçan. Zotje falenderoj shumë, e emocionet e veçanë që kam marë. Kemi kaluar shumë bukur, kemi vëzhime shumë të bukra. Ka qenë një ditë shumë e veçantë, shumë fantastike, me shumë emocione, shumë bukra. Ej, bashkëpunoni me mua dhe me Dajti Kom. Përshëndes edhe Dorinën që nuk ndodhet për momentin këtu, që do jetë në vetëpëndjet e tjera, që duam shumë, do shqitemi për të ri pas pak, ju duam.